është rruga alternative, të cilët gjandarmeria sërbe janë duke përdoru për të kaluar kufirin mes Kosovës dhe Serbisë. Është ky fshati Sfirc i komunës së Kamenicës, në të cilën ditë më parë jam pa një vetur me gjandarmerin sërbe, të cilët ka kaluar këto rrugë alternative këtu në këtë fshat. Banorët kanë treguar që janë shpeshtuar çarkullimet e gjandarmerisë sërbe në këtë fshat, ndërsa shprehen të shqetësuar sepse institucionet e Kosovës nuk janë duke ndërmarrur asgjë. Kujtojmë se kufiri mes Kosovës dhe Serbisë këtu është vetëm 50 metra larg. E sa familje në konkret ditash? Momentalisht në dy këtu. Një është që 20 vjetë të jetën pa rrimë për gjeshë. E s'ko rrasërëmë s'kene pas? Ka pas, dhe mas të vëtë ka pas. Në e ka një vjetë prafën. Një është që 20 vjetë s'ko. E sa e në kam bejtash, sa ta një gjenë kam a herët? Ma herët në pun, unë që e me menë 30. Te goti mas të vëtës. Mas të vëtës, më shkë. Vesh në shamë. Hajte ma përbë. Musli Berisha. Ju jeni banor këto i... Apo nga të regon, që ka ndodhë konkretisht? Dim që ka, keni pa gjandarmerin sërbë, cila ka hy këto nga pjesa e prej Sërbisë këto në fshatin t'juri? Po, para një javë dite, isha duke shku për Prishtinë me vetur dhe hasan në policinë sërbë në këto në kufi, në teritorin e Kosovës është. Dikon gati 6-7 km, vesh në për teritor të Kosovës ka ndarë dhe në këtë pjesën këtu që kanë të shorogën një për të shpi. A i kini pa edhe ma heret, apo është hera parë që i kini pa? Ushtrini kom pa edhe në herë ma heret, edhe a ditë policinë. Kanë thonë këtu fshatarë që i kimi pa, po s'ju kumë besu dhere a ditë që i kom pa vetë. A i kini pa, ka qenë vesh një vetur, apo ka pa? Një vetur, 5 personë në konë mrena, ta është polisë. Qështë ka qenë reagimi ty në kërë i kini pa? Moment që më kanë hetu, e kanë shpitu shpitin e veturës. Që nuk umoj të takoj kur asë nga të ju afru. Sa familje një aktualisht? Dy. Vish dy. Për shumë që është një vend shumë i bukur, a shka ku i mungesës të infrastrukturës? Infrastruktura konë dhe tash zera. Nërë në zera. Tash kanë fillu rrymën me pru, po shpresujmë që diçka do të banë qeveria. Jo, asë rrymë s'keni pasë? Asë rrymë që 20 vjetë. Jo në familje këtu, është një familje që 20 vjetë është pa rrymë. Ishë ministra Edita Tahiri e ka vizituat familje, bile mas një kuë ka pa thonë që e kemi qurë rrymen, ajo është rrenë, se kam pru deri që tashtë. Tashtë kanë fillu. Edhe që shnini jo këto kërë dine që përshini këto levizet e fundet? Po deri sa policia jo nuk vjenë më në vizitu kërë, nësë ka siguri këtu. Sërbë të gotë për shdo ditë, të undë asë njerë. Sëdë. Mësë ju këmë njëftu juve gazetare medjatë, këta sot jenë dalë. Se dej sot policia jonë kur sinorë në bërtemë më thonë, a përshën e sen, a kina i problema në shka. A është mungesa e dorës shtetit në këtë pjesë? Po, dej sot po. Për mu largu edhe mu shpërngu? Dej sot po. Nuk i ka interesu për shtetit, asë një për shtetit, asë të ledëkës, asë për dëkës, ta kësë po guzoj më honë se qëta është diqka. Ka fillu diqka një rrymë për bjenë, kanë thonë edhe rrugën me nërejqë, shpinë e dëshmërit në Iberisha, këmë dhe gjohë që diçka kanë në ndërmorë. Për shumë që kufini është pak metra ma nej, mirë po, a ka ndo një rrugë alternative për ka i binë gjandarmëria? Po, ka shumë. Ka shumë rrugë që lidhën këtu Serbinë me Kosovën, që i kanë rrugë të qelë ata i kajtë kanë. Edhe nuk kontrolohen asë njëherë për policisë Kosovës? Ja, tonë tjo. Policia ju në thotë, s'kemi drejtë përshka këfore, ka përgjësinë. Momenti kër i kini pa ju, a i në shku më lajmë u të policia, ose cili ka qenë përgjitë? Unë e maheret i kom pyjtë policinë, kanë thonë, na që të pikë që të e kemi me kontrolu, na njëna s'kem drejtë më hi, edhe si kom njëftu heqë. Drejtë një martë të mediat, mi njëftu mediat, se që ka pa ndodhë. Që ka prejt një tash pas kësa? Mendoj që diçka, ka fillu sa diçka më bo. Mendoj që dash, do të akin parasysh këtar problemi. Sa për një cigurët për dhe gjeni, vish pak, vish dy shpia? Jo, siguria, siguri s'ka e gjë që më shirë të zotit.
A ka arë dikush prej politikanëve, se prej institucioneve deri tash mi u të... Fushata, në për fushata, ku din po. Se si të bitisin fushata të s'ka, asë një politikanë si në. E pa rruga është në gjendje mjerushme, si qarkulloni ju? Që? Me që të gjip, pa gjip e traktor këtë së në livrit. Dikur kërë bjenë shia, asë të asë më në shpo. Dimri që është jetë? Kam. Këtë që kam dhe më dalë. Dhe që të në thatë, këtu shkoku i pëllizë se lanë rrugë më mshelë. Kera t'i lanë këto, dhe në më shku kam. Kam pe e tjetë, marë këtë më kërë më shku t'i kam. Pra edhe pse jeni shumë afer pëllizëve, ju nuk keni asë më rrugë? Para dy vjetëve, një mujë ditë, ju me t'i blëkum për i burës, edhe se ndalë komuna më qëllë. Një mujë, pa livri të qëpej shpisë. Fëmija? Jo, fëmijë, në fëmijë një kom Prishtinë, vetë rrimë më shumë. Po familja tjetër, që ka bërë? Ja, jo, familja tjetër, desë që aty, s'ka që ka më bërë. Në rrasë se nuk ndërmerë institucionet e Kosovës, asë gjënë këtë drejtim, në qoftë për sigurinë e juaj këto, por edhe për infrastrukturë, cëllë do t'jetë vendimi i juve dy familjeve që kemi? Vendimi ju në shpërngullja, mi kallë këtë që ka kemi investu, mi fshirë mësë më këthy këtu korejshma. Ska këtu jetis. Par rrujnë, par rrugë, ska kërgjë. Cëllë është mesajë ju i për institucionet e vendit? Mesajë ju është intervenimi sa ma i shpejt i kësaj në gjare që ka ndodhë. Ju thamë që nuk është hera e parë? Ja, nuk është hera e parë kjo. Po, nuk e kanë, unë një mdolaj që i kom bon pak publike këtë farë punë, se tjetë kanë shujtë. Jënë taku me policia dhe nuk e kanë lajmëru kërë kanë, kështu që unë e bona pak si matë malë këtë farë punë, që më intervenu shteti, më marë masat diqka. A keni pas dhe i tash problem me gjandarmerinë sërë? Unë ju, ma herët para 10 vjetë po. Para 10 vjetë këtu i kanë maltretu, nuk i kanë lonë këse dhe më kalu. Kanë honë së është sërbi. Po, 50 vjetë e kënina ju. Ska ndohë që më të maltretu diqka. Më do këtë që këfori diqka ju ka bo presjan edhe ju në tërhjek pak ma. Komuna e Kamenice, s'ka armi ju vizitu pas kësaj në gjarje? Ju. Kryetari nuk është përgjishme? Ja, ja, kryetari asë. Kryetari njerën mas fiturës që pa të morë për shtetin, u dalëm ka vizitu edhe më kërras njerën. Në në kryetari, Fëton Jakupja, është ma aktiv në këtë punë, a jo, a jo. E me qëka mjërën në këtë pjesë? Unë një morë me pujësi, tashtë i kam dëblet me bletari për mjërën atashtë. Pa nuk keni të funësun? Jo. Po, para dy vite këtu, sërpej në Medvegjës e Leskus të atje, në brez kufitarë këtu i kanë prej drut, në tonë në pjesë Sërbis, e kanë bojt me kamiona, me traktore, që sajt e kanë qumë për Sërbi. A që kujem policia jo në këtu? Ju i keni pa? Po, me sytë mikën po, vetë. Me tabelat Leskocit, kamioni orë pej që atjetë kujem hi policia, që sajt e do shku për Sërbi. Pra, këta jenë të i përdojnë rrugt alternative? Po. Edhe policia s'ka reagu? Me policia s'ka reagu. A në teritorit Kosovës i kanë bojt kejt drut e trupat. Së virt. A, nuk pa muaj me thamë. Së mënë është, jë skifaj, se është pak... Së virt, apo? Po, së virt. Po, së virt.